Rreth 90 shoqata dhe grupe shqiptaro-amerikane nga pjesë të ndryshme të Shteteve të Bashkuara i dërguan të martën një letër presidentit amerikan Joe Biden ku shprehën shqetësimin për veprimet e Serbisë ndaj Kosovës dhe kërkuan që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian të marrë masa kundër presidentit të saj Aleksandar Vučić. Ne jemi thellësisht të shqetësuar nga kërcënimi i vazhdueshëm që paraqet Serbia dhe presidenti i saj Vučić ndaj Kosovës dhe popullit të saj, thuhet në letrën e dërguar presidentit Biden. Nënshkruesit e letrës i kërkojnë presidentit një takim për të diskutuar për gjendjen e krijuar. Aktivistët shqiptaro-amerikan vënë duke lidhjet e veçanta me Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. Si shqiptaro-amerikan krenar ne vlerësojmë thellësisht mbështetjen e palëkundur të Shteteve të Bashkuara për pavarësinë, sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës, thuhet në letër. Por shtohet se ky komunitet është i shqetësuar për rolin e Serbisë duke i quajtur veprimet e saj si një rrezik të qartë dhe të pranishëm ndaj popullit, sigurisë, sovranitetit dhe integritetit territorial të Kosovës. Në letër përmendet fakti që nënkryetari i listës serbe Milan Radojčić e pranoi publikisht se drejtoi operacionin e 24 shtatorit së bashku me Bojan Mijajlovic, një truproj i ministrit të Brendshëm Aleksandar Vulin, i cili është sankcionuar nga Departamenti i Thesarit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për krim të organizuar, operacione të palishme lidhur me narkotikët dhe lehtësimin e aktiviteteve keqdashse të Rusisë në Ballkanin Perëndimor. Në letër përmendet gjithashtu deklarata e ambasadorit amerikan Hovenier se sulmi ishte i koordinuar dhe i sofistikuar, se personat armatosur duket se kanë pasur stëvitje ushtarake dhe se sasia e armëve lot kuptohet se kishte një plan për të destabilizuar sigurinë në rajon. Sulmi terrorist është pjesë e një sër përpjekjesh për të destabilizuar Kosovën dhe rajonin. Ai paraqet një kthesë kritike dhe vendimtare, jo vetëm për rajonin, por edhe për gjithë Europën. Serbia ka treguar her pas here se përbën rrezik për Kosovën, fqinjet e saj, komunitetin ndërkombëtare më gjerë. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian nuk mund ta trajtojnë më Serbinë si një partner të besueshëm, ndërkohë që ajo furnizon dhe tani strehon terrorist armatosur rënd, thuhet në letrën dërguar presidentit Biden.